shkruar zonja në shatrin. Shqyrtare vetare kombëtare Adrion, qendër e Durrës, në bashkëpunim me grupin dispëtar të projektit Liburna të Urqinit në Martëzi, organizojmë këtë aktivitet të përbashkët me qëllim përmbajtjen e traditës së vetarisë shqiptare nga të gjitha trevat shqiptare. Realizimi i këtij aktiviteti bëj i mundur në saj të ndihmës dhe këmbëtetjes të bashkisë Durrës, të kryetares Bakona Sakës, e cila u tregua e gatshme për vënë në dispozicion të këtij eventi galerinë, specialistë nga stafi i bashkisë, mjetë e transporti dhe fuqi punëtore, pa të cilat ishte pamundur të kryej këtë aktivitet. Gjithashtu, ky aktivitet u sponsorizua financiarisht nga të dërija administratës vetare të Durrës, nga dëmari vëqirës i Durrës, nga firma pastrimi vetare që për të, nga kompania njëtër të shëtimi vetare të Durrës, nga agjensia vetare në Rejta të Durrës, si dhe nga hotel Druma të Durrës, të cilët i falenderojnë me këtë rast për shumë atë modeste që dëruan për përbëdhemi e shpërcimin të këtij aktiviteti. Aktivitetin e sotëm e mberojnë me dëshmarën e tyre. Zonja Bakona Sako, kryetare bashkisë Durrës, zoti Rolan Nasto, prefekti Durrësi, zoti Ignit Çapuni, kryetari Këshillit Komunal të Urqinit, zoti Gazmend Çitaku, kryetari i grupit nisëtar, projekti Liburna Urqin, zoti Gjeni Heqira, kryetari Shoqatës Urqinit, si dhe një grup oficerësh dhe marinarë të flotës luftarake letare shqiptare, qytetarë të qytetit të Durrësit, prania cifre të regon qartë, interesimin, vërsimin dhe respektin që i bëhet letarë dhe shqiptare. Përfitoj nga rasi të eroj të gjithë prinsve me se ardhe në të takimë. Popullë shqiptarë ka tradita të heshme të detarisë që nga kohë e lirëve dhe rimë sotë. Urdëria shqiptarë në sheku ka qenë një anë zhvilluar deti e ndërtitë, në deti njënë, në fushën e transportit detarë, në atët peshkimit, në atët të ndërtimit anijet, si dhe në atët të trekis detare, atyre dhe në piraterin detare. Luftat e gjatë dhe pushtimet që e mbërë vëndin tonë në periodët të ndryshme të eksistencë së ti, e shkatruan ekonomin detare të atëshme, duke dëtëruar një pjesë të detareve, shqiptarë të reagojnë në vëndin tyre në ndërtim të vëndet e tjera, në kërtim të një punit të ishte lini me dedik dhe gjatat një të apërin mirë. E gjitha dhe, traditës shqiptarë të detarisë në kumbë, në kalimin e kohës të gjithë vijën bregetare të Shqipërisë, nga veri u një luft, u zhvillua përsëri ekonomia detare. Detarën shqiptarë ishtë një orë dhe të gjithë rajonin për guximin, tërmërin, burërin, aftësim profesionale, zëvësim si këndërtar të afrë, për përbaluar vëshinsi të detit, si dhe njërës të sakrificës dhe përkër syve, ata ka kohëshin shumë nga përnarë dhe njëve. Historian të ndryshim shqiptarëve të huaj ka studiuar dhe shkruar për historinë të detarisë shqiptare. Një nga të votime ka për autorë zoti Shevqen Kërceli, në cilë ndodhe sot në të salë. Zhvillim të vrushën të detarisë shqiptare në një vitet e pasluftës dytë botërore. Flota detare filloj të rritë dhe të ndryshon dhe shumë shpejt, me një drurit të tipeve dhe të nashve të ndryshim, që operomi në portet të Durrësit, Florës, Sarandës dhe Shigjelit, se në portet e Italisë dhe të ishë Jugoslavistë së kohë. Në vitet 1955-1960, filluan të rinë në vëndin tonë anijet e para metalike të transportit, të cilat të bëmë pjesë e flotë vitetare qektare shqiptare. Dhe dhe në vitin 1980, të nashë i përgjeshme i flotës arritin në 1.100 tonë, ku anijet më të mlaja ishë nga 12.000 dhe 16.000 tonë. Në vitin 1975, flotës tonë filluan të ishtonë anijet metalike të produarë kantirin dhe tarë Durrës të nashëve nga 500 dhe 2.500 tonë. Është për të vënë në dukje fakti se të gjitha njës shqiptarët të flotës tretarë, druri apo metalike, janë drejtuar nga kapitenë shqiptarë dhe me gëjpash nga të gjitha treve dhe Shqipërisë. Në përbërje të gëjpash dhe tanire, kishe Dursak, Sarandjot, Imariot, Blënjant, Shkodran, Lëqinat, Tirans, Vasans, Krushnjarë, Beratas, Madje dhe Korçarë. Në pamotësi për të përmëndu të gjithë dhe tare, kërë jakështuan jetë pasi nuk është kërë këllimi i këllimi, unë dhe të përmënd njësa për tyre duke filluar me kapitenit e lundrimet e gjata, Kemal Hate, Ademja Upi,
Resmi Shamedi, Adeli Golemi, Pavlo Minga, Veron Sadiraj, dhe për të vazhduar Metodi Mukën, Anji Sheun, Gjevdet Gashi, Fore Koreka, Zace Zhupa, Pavlo Nikola, Istaj Koqa Andjer, e Marinaret, Nechmi Alushi, Nikola Laci, Morat Reka, e plot të tjerë Marinaret të Zotë. Ka patur raste që një familie ka të gjenë një gjiri saj disa prezër dhe tarës, si që është për shemë familia Saba, familia Kadiu, familia Bilali, familia Muhajgjiri, familia Alushi, familia Peku. Me hapin Akademisë Marinës në Vlorë dhe shkollave e kurseve të tjera me profil të tanë, në Durrës në Vlorë, i gjithë personeli që i duhe e njërën se i vëpash përgatitin në Shqipëri, kuadrët dhe marinarët, detarët dhe derë në këto shkolla, kanë qëndë përgatitur në sëmiri me njëri profesionale për anije dhe për detin. Ka që vërtet është këtë fakt, sa që në gjithë historinë e detarisë shqiptare, nuk është shënuar asë një rast aksidentit detarë për shkak të mangësive apo dobësive të drejtimin anijeve. Një vënd të veçantë në flotën tregtare shqiptare, zinin detarët Uqinak, të ardhur prej shumë vitesh në Shqipëri dhe të vendosur kryesisht në qytetin e Durrësit. Ata ishin dhe janë ustalarë të gjitha profesioneve të detit, duke nisur nga kapiten, mekanik, marinar e deri kuzhinier, dhe kanë punuar tra për tra me detarët shqiptarë si shok, miq, vëllezër në njëri tjetrin. Ajo që bile më shumë në sy në punën e Uqinakëve ishin njohuri të shumta dhe të sakta të praktikës detare të trashëguara nga paraardhësit e tyre. Njëri të cilat dhe ata i transmituan të tarve të rinjë. Ekspozita e sotme, problemet materiale e dokumenta, maketet e piktura që flasin për histerikon dhe traditën piktare në treve qëtare. Më mirë se këtë fjalim që unë po kam pregatitë. Ne duhet përpiqme akon më shumë që të ruaj me përcire mëtej brezave që vinë traditën të tërinjë qëtare si një pasuri kontare e vyrë që nuk duhet të harrohet, përkuanës të mbetet në kujtesin shëgjërisë qëtare. Për këtë kërkohet të krijohen disa kushte që mundësoj të kryej normale të punëve, duke filluar nga dhënia e një ambienti përshtatshëm zyre për shoqatën detare, dhënia e një ambienti tjetër për të hapur një muze detarie, sa do i vogël që jetë ai, pasi jemi nga të paktën edhe në Europë, për të mos thoni vetmi që nuk kemi muze detarie. Kërkohet ndihmë financiare nga shteti, pasi shoqata është organizatë jo vetëm ruse, dhe nuk kryen asnjë aktivitet ekonomik. Sot çdo aktivitet, çdo veprim, qoftë edhe përgatitja një shpese, ka shpenzim edhe për të, ka sigur kërkohet caktimi i fondi vjetor nga përshtypi, qëndron, pas e lokal, për llogaritë të shoqatës. Shpresoj që në të ardhmen gjëra të përmirësohen, dhe ne do të kemi mundësi të organizojmë eventet e tjera për të mbajtur gjallë traditën e detarit shqiptar. Respekti me njohje të thellë për punën e vështirë të detarëve. Duke përfunduar, përshëndes të gjithë detarët shqiptar kudo që ndodhen, dhe uroj që t'jenë mirë, e të kthehen shëndosh e mirë familjet e tyre. Faleminderit. Dekari të zhvilluar, të trashëguar, të kulturuar, por do thosha dhe të respektuar
sepse si që ta dhe paraforci, dhe gjithë gjatësin e kalimit të ti, ajo është një punë shumë e vështirë. Sigurisht që disa pika aty ishin apel për bashkinë e Durrësit, të cilat unë do t'i marrë në konsiderat, por do falenderoja shumë shoqatën Adrion, që na mblodhi sot këtu, dhe kjo galeri është e hapur gjithmonë jo vetëm për ju, por për çdo qytetar të Durrësit, që ndër vite ka kontribuar sadopak për në arritur cilësisht dhe për në galuar me aktivitetet që ka kjo, që prodhon kjo qytet. Unë do ju falenderoja gjithve, pjesëtarë të detarisë, familjarë të detarëve dhe gjithë atyre që kanë kontribuar për këtë punë të vështirë. Unë kisha përgatitur një fjalim realisht, por zotria përfaqësuesi i shoqatës Adrion i preku në detaje gjithçka, dhe më mirë se sa kaq, diçka e provuar nga vetë ai, nuk do ishte e bukur në dhe e thënë e vërtet në fjalimin tim. Ta gëzoni festën sot. Faleminderit. Nderuar Dursap, nderuar Ulqinat, nipat tonë, e nderuara kryebashkiake, e nderuari komandanti i flotës. Komandanti na ka nderuar sot me këtë pjesëmarrje të fijin, sepse komandanti i parë i flotës shqiptare ishte Ulqinat, ishte Ahmet Sulejman Kapidani. Pasardhësit e cilët janë pas edhe këtu mesin tuaj. Ju falenderoj për këtë një pritje të ngrohtë, iniciativën cilën e kemi marrë neve pothuajse një muaj më parë për të rikëmbur detarinë dhe traditën detare në popullin shqiptar. Me që nuk kemi muze, nuk kemi vetëm shteti i vetëm që nuk ka muze detarisë, jemi popull i vetëm që jeton pranë detit dhe që kemi pasur një çikë ndrojtjen, ku sidomos kohën e fundit e kemi parë se deti është si bajlozi i zi. Mirë po neve, edhe pasi që kemi dërguar Ulqinatët tanë, që e kanë bartur të tradit, kaq të bukur dhe kaq të lasht, kanë ardhur të persekutuar dhe kanë ardhur në një port të ngrohtë, në një ambient të ngrohtë, në ambientin e Durrësit. Dhe neve ju falenderojmë për këtë mikpritje, ju kemi dhuruar një kurin, ju kemi dhuruar traditën, dhe sot na pritni kaq bukur. Ju falenderit nga zemra. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar përfaqësues i bashkisë Ulqinit, të nderuar zonja Valbona, të nderuar komandë i flotës, të nderuar detar të vjetër, të nderuar kryetari shoqatës, unë jam shumë i prekur sot, pasi jo vetëm si prefekt, por dhe si detar. E shikoj në një ambient të jashtëzakonshëm, duke filluar në të ekspozit me libunën, me flotën luftarake, flotën tregtare, një bashkëpunim i detarëve që do të vazhdoj pa tjetë. Durrësi gjithmonë kanë nxjerrë dhe do të nxjerrë detarë. Ne jemi krenarë që kemi portën yrëse, portin e Durrësit, ku brezat vazhdimisht kanë dalë nga kyqi, nga gjiri popullit dursak, të cilët kanë raur detet, oqeanet. Aktualisht sot unë do të përshëndes të gjithë familjet e detarëve, edhe atyre që nuk jetojnë, edhe atyre që janë pensionista dhe veteranë, por dhe ata që lundrojnë sot në detet dhe oqeane. Bashkëpunimi ndërmjet flotës luftarake dhe flotës tregtare ka qenë gjithmonë bashkarisht. Unë gëzohem që ky bashkëpunim vazhdon, kjo traditë në qytetin tonë vazhdon, pasi dhe pranë universitetit të Durrësit është hapur një degë e navigimit, e cila vazhdon dhe nxjerr presat e ri. Ju uroj gjithë suksese dhe mbarësi dhe mënyrë të veçantë shoqatës së detarisë. Ju falenderoj.
gjisej, ne kemi, më falë, 30 gjisej, Shqipëria ka pasur 22 katra sëndurës. 30 kanë qenë kinezë, ardhën 76, dhe 12 kanë qenë rusë, ardhën 54. Në momentin e qitjes 5 lur, 4 duhet të arrinte shpejtësinë si lurës 53 njërë, që të bëjë, me thëmë, logaritja e qitjes. Perfekti ka qenë 4.000, ka qenë 4 si lurës, dhe e di, do vëdhe me 300 si lurës, si duhet të arrinte shpejtësinë, të bëjë një truk me si lurë. Kurse gjuci i madhë dëtare, shania më e bukë. Kryetare, do fillojmë nga gjuci i madhë dëtare. Filloj projekti për prodhimin dhe gjithë flota italiane ka filluar mas vitit 574 të prodhë nga sepse 574 ka qenë vetit e lusës në të prodhë nuk i lejore që ja 4 ndeset shumë të flikishme të kohë 76 metra ndeset dhe tare shumë të mirë draga mine vogë dhe draga mine madhe që janë atë dy anije ka qenë të kohë së zohë anije të mështë gjithë në miniatur të kërë një dene e të vërtetës e të madhe. Në thënë të drejtën të janë punë që janë përgatitur për një muzeum dhe tani. Në kam vite në vitë 30 vjetë, që të gjitha këto janë të nivellit lakë, edhe është problemi që si të ndërtojnë një muzeum dhe tani e ja ka që hapsirë. Nuk keni gati për të gjithë, e me karti për të gjithë. Në të gjithë e më gondi. Juve keni marë takim dhe me një kolegën time, që ka dhe stendin e vetë, Gënda Ahmeti, ajo vajzë e bëmbarë. Dhe ne punojmë që të ngrijmë një muzeum të tillë. Kërmani dhe tradicës? Po s'pate ambienti, se po t'kesh ambienti. Dhe mund të bësh qatë dhe lojgjë. Vesh asaj ne jemi futur... Ku mendojnë ti si vëllgatë që ka nështë? Ku mendojnë që ta? Unë kam bërë projekte të gatshëm për vlorën një e kam të mbaruar, që kam dërtuar për një nivel të reministrë, dhe që punë ka filluar duke, dhe një alternativë për dursën. Dikur, kur unë e bërë projekte të tjere, ishte e lirë kjo e porti detajnë, që shpia e që ka qenë klubi i mujë e urtinake. Pa zonë dësha të hapesha ke peshkimi, që nuk kam bërë asë një, për shkona për flotën kam bërë kresore dhe i kam të gjithat listuara inventarin e flotës, me fotografi, me vizatime. Jam shumë i gëzuar që sot hapet një ekspozit e detaris, ku përfshihet brënda jo vetëm flota luftarake, flota tregtare, por dhe një pjesë e detarve urqinakas, parmer pjesë bashkia e urqinit me një pjesë pavionit. Mu kjo më gëzon shumë pa mas, jam shumë i prekur në drejtim të hapjes sa ekspozite e cila tregon vite eksperiencat e mëlla detare
që kanë bërë detarët tonë, në të njëjtën kohë shikosh me fotografi nga më të ndryshme, me piktura, që reflektojnë punë bërë në vite të detarisë shqiptare. Gjithashtu, unë ja anojnë që nga ana ushtarake, pasi kam qenë vetë ushtarak, dhe shikoj maketet të cilat dora e njeriut i ka bërë të mrekullueshme, dhe po të themi janë pas një ndryshim, sikur të shikoj sikur janë gjatë ala dhe sikur lundroj. Po të marim katat cilërus, gjujtësin detar, në ndecet, dragaminat dhe me rao. Kjo është një pjesë ku detaria shqiptare ndërthuret, qofta e ushtarake me atët civile. Sepse ka qenë një shkollë nga e cila dinin kuadrot që lundronin qoft në detet Adriatik dhe Jon, por dhe në gjithë detet e botës dhe oqeanet. Dhe është shkolla e marinës shqiptare e cila nëzori këta kuadrë, të cilët lundruan në gjithë botën me eksperiencën e tyre. Kjo tradit nuk është shuar pasi ne në portën e Durrësit dhe në qytetin e Durrësit është hapur një dekë detaris, ku do dalin kuadrot të ri, të cilët me eksperiencët detarëve të vjetër do të vazhdojnë këtë tradit kaq të mirë, të bukur, por dhe të vështirë, sepse dim që deti është i vështirë, duke qenë i vështirë dhe zanati i detarit është i vështirë. Kjo duhet parë më mirë në drejtim të kushteve që mund të realizojnë ato gjatë lundrime të tyre me anijet e kohës. Po qikojmë të ashtje tutje, anijet që vinë ose që ndërtojnë, janë akoma më të mira me kushte moderne, me aparatura moderne, që të regonë që dhe anijet e flotave kanë bërë ndryshim rënjësor, modern, cilët i shërbejnë sa më mirë ekonomisë.